kryetare së gjykatës kushtetuese. Ndjekim pak momente. Individualisht të përcaktueshëm.
dhe përcaktohen gjatë zbatimit të gjithë. Çdo ligj prek një kategori të caktuar të individësh. Edhe ligji për planifikimin e territorit, dispozitat për tace, prek ndërtuesit e paligjshëm. Nuk më prek mua që kam kërkuar shpjegime me leje të ndërtimit. Pra nuk jam subjekt I atij ligji. Pra prek një grup të caktuar njerëzish që ndërtojnë në mënyrë të paligjshme. Por kjo nuk jep aktin karakter individual apo qendrim akt administrativ individual, ai është një akt normativ I dal në sfati të deformuar të asaj norme ligjore. Për cilën si që thatë avokati, tani në të njëjtën bazë ligjore, jemi duke miratuar një ligj që për herë të dytë, në fakt, se ka ndodhur një herë tjetër, Konga Këshilli dhe Ministra në Tomi, po nxjerrin një ligj në sfatin të VKM-s. Pra kemi deformuar sistemin e hierarkisë akteve normative. Zakonisht, VKM-ja është aty ligji, ju po nxjerrni një ligj në sfatin të VKM-s. Zoti Bardhi ju referua faktit dhe citoi Konfiskimin, që të është përduhet dhe përse në amërën e. Pse jeni juve kundër këture parave që shkojnë në bugjetin e shtetit, shkojnë ose për strahim, ose shkojnë ose konfiskohet, pra dhe mere dhe që të ushtimu të leje dhe përdojnë për strahim në të leje. Ose, ose mere të parave dhe përdojnë për publikon. Pra, kush është shtetit që dhe ju me nëndonë që zishë se në nëmë të interesin publik në të anjë. Ai dhe në rrugë të gjen, së pari nuk ka asnjë. Jam në autorizim, mund të flasim se cili nga jemi ende, nuk kemi dalë të pyetje që do nuk kemi rrugë të tua. Gjykata po rezolvon pyetje si gjykatë. Pastaj do kemi një të drejtën të bëni pyetje për të parlamentarën, po opinionin të përgjëndonin dhe po të në një pari të kërë, që së nga të plasë në pisanë, si në të kemi e rizalinuar në e në kamë. Konstatuar që ne jemi kundër parave që I shkojnë në buxhetin e shtetit apo vjedhjes parave në buxhetin I shtetit dhe konstatimin tuaj nuk e gjetë pasqyruar në parashtrimet dhe kërkesën tonë. Pra, dua së pari të vlerësoj që konstatimi është në fasakt, nuk ka asnjë kundërshtim nga ajo as për konfiskimin, as për faktin që buxheti I shtetit vjedh parave. Konfiskimi apo kundërshtimi jo e ndërruar kryetare gjykatës kushtetuese, është që kur ligji urdhëron konfiskimin, do të thotë që kjo pasuri kalon automatikisht në pronësinë të shtetit. Dhe shteti, kur të sjellë më shumë para buxhetit të shtetit, jo se ne jemi kundër ardhjes së parave në buxhetin e shtetit, po kur të sjellë më shumë para buxhetit të shtetit, do pasuri në pronësinë të tij, ka një ligj për ankandet që nxjerr në ankandë dhe vjen më shumë para për buxhetin e shtetit. Pra ne jemi që buxheti I shtetit të marrë më shumë para, jo se jemi kundër parave që vinë në buxhetin e shtetit. Ky ka qenë dhe konstatimi që kemi bërë në kërkesë, nuk e di si është vlerësuar apo ku është vlerësuar, por shumimi jonë ka qenë që një pasuri që konfiskohet, nxjerrët në ankandë dhe në vend që ndërtuesi ta blejë me dy dhe, mund të një kush, ju unë apo një shtetarë të tjetër që të ofroj 3 lek, të ofroj 4 lek, në fund të ofroj 5 lek, dhe në buxhetin e shtetit në vend që, si pas Këshillit Ministrave të vinë 2 lek, si që ka parashikuar, ka procesion ka një mundanje që buxheti I shtetit të shkojnë 5 lek. Ky ka qenë pretendimi jo, dhe jemi pro shtimit parave në buxhetin e të shtetit, jo kundër kalimit të tyre parave në buxhetin e të shtetit. E konfiskuara sipas këtij vendimi mund t'i transferohen me të drejtë paraqitje subjektit zhvillues të objektit apo çdo subjekt I autorizuar prej tij. Pra, shprehi I zhvillues parashikohet të drejta paraqitjes për subjektin zhvillues. Në tej,
në pikën 12 parashikohet, nëse subjekti shpreh interesin për para vjetë punitve të paleje, Ministri përgjegjës për administrimin e programeve shtetërore, kryen procedurën e parapirjes, ma di as mund të kryen, por kryen procedurën e parapirjes, dhe bëm dherën e fondit për gatës në dhëgarime të ardhurat të fesarit me destinacion kërërinë special dhe tjere tjere. Pra, drejta e parapirjes, në subjekt të zhvillues, për jashton, çdo me procedurë tjetër eventuale që mund të dniqet për këto programat e pasurit. Po ishin disa nga zhvillimet në seancën e gjykatës kushtetuese ditën e sotme. Ne do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, ndërkohë që priten takime të tjera të drejtë për drejta në kuadër të fushatës elektorale.